Centra Kulturore Informative Malësia në Tuzlë, grupi letrarje Hona në bashkëpunim me organizatën e shoqatës e krijuesve shqiptarë në Maltezi, organizuan mbrëmë orë letrare të poeteve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Frederick Turner dhe Gjekë Marinaj. Vepra e poetit të Frederick Turner titullohet Vendi i pazbuluar, sonata e një shtektari, ndërsa përkthyesi i kësaj vepre është poeti Gjekë Marinaj, bashkëdhletar që jeton në Dallas të Meksikos. Fjallën për shëndetës e në emër të krijuesve shqiptar në Maltezi e mbajti doktor Lukë Gjokaj, i cili ishte edhe iniciatori i këtij organizimi. Keni ardhur në këtë qytet të vogël dhe në një vend shkëmbor të Mediteranit, por të ngrohtë plot diell dhe ujë e gjallni ku jeta vazhdon pa ndërprerje me mira e mira vjet që nga Illiret, arbri e deri tek ne. Këtu jeta ka filluar disa milenjume para epokës sonë. Janë ngritur kultura e qytetërime në vazhdimësi të cilat jetuan me shekuj të tërë dhe pastaj kanë përënduar. Në këto anë, ka do shohim mure e rënoja që i takojnë këtyre civilizimeve dhe qyteteve të lashta si Cina, Birziminium, Somoborri e deri tek Dukla. Këtu afër është edhe Meteona ose Meduni që e mbalin mend edhe gjyshit tonë dhe ku në vitin 168 para Krishtit, Genti, mbreti i fundit i lirëve, është nxënë rob nga legjionet romake dhe me rendin e tij ka rënë edhe mbretëria ilire dhe me këtë anshuar përgjithmonë madhështia tyret. Nga këto civilizime kanë mbetur vetëm disa rënoja si themele, varreza, gurë milard që tregojnë rrugën nga njerit të tjetër qytet, ornamentet të ndryshme. Por, në arkat e nënave tona, akoma ruhen rrobat e veshjes, si gjubleta, kapica e stolit tjera, që janë qep e bart pa ndryshuar, mund nga jo kohë e deri në ditët tona. I themi qytetërim dhe kultur me që në përmalësi, ende shihen betjet e ushqesit gjigant antik mbi 12 mila i gjatë, i cili shkonte nga Grygluka e Cemit dhe deri në Dukël, për të furnizuar me ujë gjallë këto qytete. Madhësia dhe ndërtimi i këtij është aq i mrekullueshëm sa edhe sot të futin në përqafit të thellë dhe thua si vallë është projektuar e jo ma edhe të ndërtohet. Mund të shihen sa e sa ndërtime dhe objekte të kultit të cilat janë ndruar gjatë shekujve në vim, por dyndjet e popujve të ndryshëm i kanë shkatruar dhe përshtat për interesa dhe nevojat vetat. Të ndëruam miq, profesor Fredi dhe profesor Gjekë, në shekujt e rinë të historisë sonë, malësia prononcohet në mënyrë të veçantë, nga se këto filloi kryengritja shqiptare anti-osmane, më e madhja gjatë gjithë 500 vjetëve të pushtimit turk. Dhe pikrisht, këta muaj dhe ky vit janë ditët dhe viti jubilar i cilëtuar të fillimit të kësaj lufte të lavdishme, por edhe tepër të përgjakshme. Në për këto male pranë, e qafa për qark në Deqiq, Hot, Koj, Triesh, Kastrat, Kelmend e visët tjera kanë mbetur me mira luftarë shqiptarë. Për këto vende dhe trimin e këti populli, aso kohë shkruanin me muaj të tërë Times i Londres, New York Times i Amerikës dhe gazetat tjera me renome europiane e botnore. Kjo luft ishte aq e drejtë dhe e shenjtë sa luftarët dhe udhëhecit e saj si Dexhollulin, Mira Shlucën, Mehmet Shpend dhe tjertë ishpallën heroj dhe generala, kurse gratë malësore i quajtën zhandarkat shqiptare. Prandaj, jo rasisht, nga kjo kohë këtu, në Malësi lindi epi maj madh dhe me lavdishëm i letërsisë kombëtare Lahuta e Malësis, por u thurën edhe shumë e shumë këngë epike popullore të cilat edhe sot mund të dëgjohen te kombëtarët tradicional. Pastaj, u shkrua proza më e bukur dhe më realiste Ondra Prentashit, nga Anton Harati, lirika e dashur, dhe tejet sentimentale Nita e Josip Relës, por jo veç këto, nga se Malësia është vendi ku Dom Simon Filipaj u kërshit dhe mori zemër për të përkthyer Biblën në gjuhën shqipe, me cilën, si të shkruajnë vet albanologët, ai çimentoi themelët e gjuhës sot me letrare dhe bënri atë të palëgundur nga çdo tentativë. Poezia të cilën autorët e konsideruan si më të suksesshme dhe i cila i inkurajoi ata më tepër është poezia me titullin Kuajt, të cilën e interpretoi antari i grupit letrar Hona i gjimnazit të Tuzit Anton Gjokaj. Në jetën duke raduar një, shori për shërpar, gjëme të rapa, zuot e një. Ne nuk kemi jemë, gjithë me kuajnë të, nuk qarë, nuk qeshë,
qeshë, dëzorë. Hava të shëllapit e I jesim nga në thonë, asë nga ne së shëllipo. Kur që ka në veti, posë të zhjela. Kur që ka në princeshe, I vërë shatë dhe arë. Kur që ka shatari, pasë sa manë kashë. Kur që ka në jegër, të në jetën të vjetë jashë. Por që edhe në petën kuajtë, parë një. Ndërko, për biografinë dhe veprat e poetit të Gjekë Marinaj, që nga fillimi I karrierës së tij deri në ditët e sotme, foli gazetari dhe publicisti Gjekë Gjonaj, I cili ndër të tjera tha se zotëri Gjekë Marinaj është themelues I parë I shkrimtarëve shqiptaro-amerikan dhe ze vend në mes të shkrimtarëve më të mirë dhe më të çmuar. Takimi im I parë, sy në sy me Gjekë Marinaj, erdhi me shumë vonesë, vetëm pak minuta më parë, kur me mjaft emocion u përqafuam dhe ngrosisht I ashtrënguam dorën njëri tjetrit si vëllezër të një gjuhë, të një gjaku dhe të një tradite. Por njoftimi im me emrin e tij fatmirësisht ka ndodhur para dy dekadash në Shkodër, ku një mik I imi më dhuroi poezinë e tij me titull Kuajt, të cilën e dëgjuat. E njohur për frymën disidente, ku ai I guximshëm shpreh kundërshtimin e tij ndaj regjimit të kohës në Shqipëri. Më vonë, pasi kam pasur fatin t'ia përcjell disa nga zhvillimet letrare, intelektuale dhe akademike, mësova se pikrisht botimi I kësaj poezie në gazetën Drita u bë në thonjza moll sherri e këtij poeti të ri, atëherë 25 vjeçar, I cili në shtator të vitit 1990, vetëm pak ditë para se shqiptarët në Shqipëri sulmonin ambasadat e huaja, u detyrua të largohet nga Shqipëria për arsye politike dhe të gjejë strehim në tokën e premtuar në Amerikë. Ky largim I detyrueshëm I poetit të ri nga vendlindja e tij e dashur, ku si shumë bashkëmoshatar të tij u rrit me shumë brenga halle, vuajtje e mjerim, pa e shijuar lirinë e kufizuar, nuk e mposhti shpirtin e çlirit e plot ndjenjë të tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai në Amerikë Në Amerikën e Lirë filloi nga zgjaja, një jetë të re krejt ndryshe nga ajo në Shqipëri, duke punuar për shumë vite në turnin e natës. Netët pa gjumë nuk ishin mur I pakapërcyeshëm që ai të provoi një mundësi tjetër në kërkim të një jete më të lumtur. Duke vlerësuar alternativat në jetë, Gjeka u përcaktua për fushën e studimeve, që nuk kishte asgjë të përbashkët me profesionin e tij të preferuar letërsinë. Përcaktimi jetësor për këtë dritare të dijes I riktheu Gjekës shpresën e lëkundur dhe I mundësoi realizimin e ëndrave të tij fëminore për të ecur përpara, për të kompletuar si njeri dhe si intelektual. Fal mbi të gjitha pasionit për dije dhe dashurisë jashtëzakonisht të madhe për poezinë, për të cilën ka thënë se në një farë mënyrë unë jetoj për poezinë dhe për të krijuar poezinë. Gjeka mbaroi disa shkolla, botoi disa libra me poezi, prozë, kritik letrare, përkthime. Në vitin 2001 ka mbaruar Fakultetin e Shkencave të Përgjithshme në Kolegjin Brukven. 4 vjet më vonë mbaroi Shkollën e Arteve dhe Humanizmit në Universitetin e Teksasit në Dallas. Shkollën e Arteve dhe Humanizmit e mbaroi në vitin 2008 në Universitetin e Teksasit. Aktualisht është në përfundime sipër të doktoraturës, ku është kandidat për doktor I filozofisë, po në Universitetin e Teksasit në Dallas. Në vitin 2003 është nderuar me çmimin Pena e Artë nga Shoqata e Shkrimtarëve Shqiptaro-Amerikanë. Çmimin e parë në poezi, akorduar nga revista letrare amerikane Sojun, e pranoi në vitin 2006. Qendra ndërkombëtare e kulturës e nderoi me çmimin Pietra Arnori në letërsi në vitin 2008. Gjekë Marinaj është pedagog I gjuhës dhe komunikimeve angleze dhe I lëndës së letërsisë botërore në Kolegjin Rickland në Dallas, ku jeton me gruan e tij Dusita. Është nismetari, themeluesi dhe presidenti I parë I shoqatës së shkrimtarëve shqiptaro-amerikanë. Për vlerat artistike të krimtarisë poetike të Gjekë Marinaj kanë shkruar shumë pena të njohura të letërsisë shqipe dhe të huaj. Shkrimtari ynë I mirënjohur, Ismail Kadare,
kandidat për çmimin Nobel në letërsi, duke folur për vlerat e poezisë së Marinajt, pohon se Marinaj dallohet ndër poetët më të mirë shqiptar të kohës dhe shton se kjo do thot se ai zë vend midis poetëve më të mirë europianë. Ndërkaq, Frederick Turner, një emër I madh në letërsinë anglo-amerikane, po ashtu kandidat për çmimin Nobel në letërsi, ndër të tjera ka thënë: Në një botë kur poezia tingëllon si një mplakje e raskapitur, Gjekë Marinaj I shpërthen në skenë me tërë shkëlqimin e rinisë, me energjinë erotike dhe maturinë e një poeti të pjekur. Ai na tregon në mënyrë që ta shohim botën përtej realizmit magjik, përtej mendjemadhësisë metafizike, madje dhe përtej surrealizmit ngjyrplot të Europës lindore, që tregon akoma agun shpresplot të civilizimit human, e shprehur shkrimtari Turner. Vlerësime për Gjekën ka bërë edhe Wol Soyinka, fituesi I çmimit Nobel në letërsi. Ai për veprën e Marinajt, ndër të tjera, shprehet se nëse Marinaj vazhdon të shkruaj kështu, ka gjasa se një ditë jo të largët e gjithë bota letrare do ta kuptoj domethënien e fjalëve vlerësuese të profesor Kues për Gjekën. Kritika bashkohore, vlerat ideo-artistike të vargut të Marinajt I dhe në të njëjtin nivel me të Martin Samajt, Dritro Agollit e shumë lirikëve të tjerë që tashmë kanë krijuar emër në letra shqipe dhe me gjerë. Nga këto vlerësime meritore kemi të qartë se Gjekë Marinaj vërtet është poet modern në kuptimin e mirëfillt të kësaj fjale, I cili tashmë I ka kaluar kufit kombëtar dhe vazhdon me hapë të sigurt të nxitet drejt majave të poezisë. Dhe jo vetëm kaq, ai një herazi është edhe përkthyes, pedagog, gazetar, publicist dhe studiues. Rruga e tij as pak e lehtë e suksesit duhet të jetë udhërrëfyes për secilin krijues shqiptar I cili dëshiron të krijojë vlera të qëndrueshme në letërsinë tonë. Gjekë Marinaj për mua është inspirim dhe shembull model I një shqiptari të suksesshëm në mërgim, I cili u bë emri I njohur dhe ambasadori I kulturës dhe letërsisë shqiptare në shumë shtete të botës. Në mbyllje të kësaj fjale, në emrin tim dhe tuajin, e përgëzojmë shkrimtarin dhe urojmë që të ketë shëndet dhe vepra të tjera. Për vlerësimin e veprave të Gjekë Marinaj dhe për këndvështrimin e dhojit poetik të autorit, foli magjistër Anton Gojçaj. Një intelektual nga Mali I Zi para disa vitesh në një emision televiziv, e tha një fjali që mua më la përshtypje. Nuk janë lexuesit ata që I gjejnë librat, janë librat ata që I gjejnë lexuesit e vetë. Gjekë Marinaj jeton dhe shkruan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kush e di kur do të kisha ardhur rrugës normale deri te librat e tij. Mirpo, një mik I përbashkët, një poet I ri, I talentuar dhe kritik letrar, ndue Ukaj nga Prishtina, me rekomandoi Anton lexoje këtë poet. E lexova u ndjeva shumë mirë që ja kushtova disa orë të jetës sime këti autori, në fakt librit të ti, dhe bëra me atë rast një shkrim spontan për gazetën që del në gjuhën Shqipe në Maltëzi, për kohën javore, e cila aty u botua, dhe me pastaj atë shkrim e botova dhe në librin tim që është në vështrime dhe recensione, madje e vendosa të parin. Jo pse shkrimi im është aq I mirë, por thjesht se më duk se Gjekë është ndër ata shkrimtar serioz që unë për të cilët unë kam shkruar deri tani. Libri I cili unë e kam fituar atë ditë, e kam lexuar, titullohet Lutje në ditën e 8 të javës, e ka botuar shtëpia botuese Fajk Konica në Prishtinë në vitin 2008. Ndoll pra që lexuesit të pasionuar her pas here të bjerë në dorë një libër me përgatitje modeste teknike dhe me vargje modeste. Ndodhë kjo. Në gjanë që një liber të ketë dizajn luksos, por pak vlera letrare për brenda. Ka pasur dhe ka raste që një botim modest nga dukja jashtme të të befasoj me brendi të bukur. Por rral për puthën të dyja. Edhe përgatitja teknike të jetë e nivelit të lartë, edhe prurja ideo-estetike shumë nga cmuese.
Vëllimi poetik, lutje në ditën e 8 të javës, për mendimin tim paraqet një përjashtim në kuptimin e mirë të fjalës, sepse ai kënaq edhe me artin e dizajnimit të librit, edhe me prurjen artistike që ofrojnë vargjet. Poezia e Gjekë Marinajt I ka tri elemente të rëndësishme për një lirik të mirë: emocionin, figuracionin dhe erudicionin. I citoj disa vargje nga poezia Sot u lind Frederick Reshpja. Poetit I pathumbur me kohë, harmonia e trupit me mendjen. Koordinimi I shpirtit me vargun, jo. E gjithë kjo në platformën që Luciferi pat projektuar për poetët shqiptarë. Përfundon citati. Frymëzimet e këtij poeti, si një gurë e gjallë në bjeshkët e veriut, e ngjizin konotacione të pafundme. Shqetësimet e tij kanë origjinë herë intime personale, herë fisnore etnike, herë filozofike eksistencialiste. Ai është I kryqëzuar ndërmjet Shkodrës dhe New Yorkut, edhe si gjeografi, por edhe si sintagmë metaforike e lavdis, njëkohësisht anatem, së të kaluarës dhe I pushtimit agresiv të ardhmërisë. Citoj, unë, metal I humbur në perëndim, ti, forcë magnetike e ngulur në lindje, që të mos vdes, takohemi për ditë, aty ku dhembë. Poezia Marinajt është moderne në kuptimin e plot të fjalës, si me shprehjen e jashtme, ashtu edhe me nën tekstin shumë të pasur. Autori poezin nuk e shkruan veç si një refleksion ndaj jetës, ai pa ndërprer e stis jetën e vetë, me dashurinë, të kaluarën, të sotmen, vendlindjen, Amerikën, me artin e shkencën, me poetët në vargje. Bota, sa do e mallë dhe kaotike, e tëra është aty në poezinë e ti, citoj. Segmenti optik I kulturës së vuajtjes, zbërthimi I bërthamave të atomit klandestin, eksplozivi kimik dhe rezultati I shpërthimit, mbeten strategjia ime e mësymjes, sistemi mbrojtës nga forca shtytëse e gazeve, përfundon citati. Në vargjet e lartë situara kemi një mostër apo kampion të laboratorit krijues të Marinajt, ku shumë bukur del në shesh mjeshtria alkimiste e krijuesit, I cili arrin që fjalëve, koncepteve të huazura nga fjalori I shkencave eksakte, tua transformoj funksionin dhe kuptimin ose semantiken, duke I zbutur në kasnet të gjallë të mesajëve shumë kuptimshme të krijuesit. Lirika e ti bashkjeton me personalitetet e njohura të kulturës shqiptare, por edhe botërore, duke krijuar një kod mjaft pjellor mesazhesh, pse jo edhe interpretimesh. Një vlerë e kësaj poezie nuk mund ta nënshkalohet, që është energjia e saj jetë ose frymdhënëse dhe komunikuese në kuptimin e intertekstualitetit që hyn edhe në botën e të vdekurve për të biseduar me ta. Citoj, e shqyet si një ciklon pjesën tuaj të poezisë nga jeta. Ndonë se turma e të bekuarve me ndëshkim në fertë të mbyti, ju kur nuk e ngjyet penën në lumin lehtë. Vargjet erotike të Gjekë Marinaj nuk janë të ngurta, por vrushku I të vërtet imazhesh vizuale, ndjenjësore dhe mendimore, si që është rasti në poezinë e bukur Vajzat. Ndërkaq poezin nga poeti dhe kandidati për çmimin Nobel Frederick Turner interpretoi antarja grupit letrar Jehona Antonia Sinishtaj. That was last who read of me who, the way he says and my thoughts said, the easy talk of his sense he could, the thought from him for all his body spent. We do him wrong to colonize his dreams. Can we afford to lose the elements? Do strange white songs cry crosses, lands without names, and brush away his whites with the carries. Lately, he sat up in the barber's chair, swore like a businessman and smiled with such. Clones, lobsterness that I love there, in the saloon, to see the St. Laurent march. Reduced his face by opening his crop here and afterwards could scarce forbear to touch.
Në të njëjtën kohë, fjalë e rastit vazhdojnë nga Gjekë Marinaj, I cili foli mbi veprën e poetit anglo-amerikan Frederick Turner, konkretisht për veprën e tij vendi I pazbuluar, sonata e një shtektari. Gjithë vendi I pazbuluar, sonatat e një shtektari, vjen tek lexuesi ynë nga Frederick Turner, njëri prej poetëve më të njohur dhe më të dashur të globit. Mbi 20 institucione letrare nga gjithë bota e kanë konfirmuar vlerësimin e tyre ndaj këtij poeti duke e propozuar atë për çmimin Nobel në letërsi. Ky libër është unik sepse të 60 sonatat e tij janë një frymëzim I një eksperiencë personale që ka pas vetë poeti me prag vdekjen. Ndonë se sfidat të tila nuk janë të panjohër në letërsinë botërore, duhet saktësuar se idete poetit nuk mprehen thjesht në labirintet e eksistencializmit tradicional, sepse për Turnerin, bota ka domethënie të plotë, ndonë se si pas ti, në shumicën e rasteve, njeriu mbetet përgjegjës I veprimeve të tij. Nisur nga ky relief I mendimit, këto sonata, si varg elementesh poetike, eksplorojnë një mënyrë të re të përvojës personale, e cila, të paktën në nivelin konceptual, po vjen në ekzistencë nga dita në ditë, si për botën shqiptare, ashtu edhe për humanizmin në tërsi. Ky eksplorim është thelbësor për kohën tonë, sepse vetë epiqendra e kësaj sekuencë poetike na shërben si një metaforë për vetëdijen postmoderne njerëzore, brenda së cilës faktori kohë duket se fiton nëpërsi të vazhdueshme dhe kontroll në rritje ndaj nesh. Pikrisht, kundrejt këtyre dueleve psikologjike, ngrihet edhe shqetësimi intelektual që gjejmë në këtë sonata. Ai nuk reflektohet si një skrupull filozofike, por si një zinxhir pyetjesh konkrete që kanë lidhje direkte me kohën dhe hapësirën tonë. Ai sugjeron reagime konstruktive ndaj shumë çështjeve që akoma gjenden në ndera, diku midis metafizikës dhe dialektikës së normave sociale. Kjo është rëndësishme, sepse jetojmë në një kohë kur pasaqerët e linjave ajrore mund të flutërojnë më shpejt se rrotullimi I botës, kur astronomët mund të ngjiten më lart se sa ç'është perceptimi primitiv se ku gjendet Zoti, dhe kur diskutohet se tashmë madje edhe njeriu mund të klonizohet në laboratorët shkencorë. Kur gjërat e tilla janë të mundura, Mesi dashur, dyshimi se çfarë ndodh me endrat tona fiton për masa kolatike. Brenda konturëve të këtij dysiciteti qëndron edhe arsyeja se pse poeti I kthen të 60 sonatat e tij në 60 instrumente poetike reflektimi përmbi vendin e pazbuluar, dhe shtektarin e tij. Por ai ia lënë dorë lexuesit ambiguitetin nëse shtektari sonatave të tij është një fantazëm, një human I ringjallur, një njeri I vdekur dhe I kthyer prapë në jetë pas ndërhyrjeve biomjekësore, apo një pacient I përfshir në një program të shtrenjtë eksperimental për prologimin e jetës humane. Turner e krijon këtë ambiguitet si një sistem instrumental në të mirë të humanizmit, duke qëndruar larg çdo nocioni apokaliptik, sepse për të ekzistenca fizike është gjëja më e shtrenjtë për njeriu. Ai është I ndërgjegjshëm natyrisht se libri vjen tek ne në një kohë kur pjesa më e madhe e globit gjendet në trësninë e problemeve financiare dhe drejt degradimit të ekonomisë. Por aspiratet e tij autoriale u përkasin hapësirave të mëtejshme të fuqisë intelektuale. Ai shpreson që me këtë libër të inspiroj hapjen e një konsiderimi aktiv ndaj hipotezës së tij
se si mund të ndryshojnë koncepti jetës nëse dikush mund të behej edhe pas vdekjes, trashiguesi I pasurisë dhe I vetëdijes së dikushme. Hipoteza që afron Turneri merë nuanca protenike, sidomos nëse përqëndrohem në faktin se humanet asë një herë më parë nuk kanë jetuar ka gjatë, kas të shëndechëm, kas të edukuar e kas aktiv vojnë në jetë sa qitojnë sëtë. Vetëm pak shekuj, apo dhe gada më parë, shumica e artisteve dhe shkrimtarve dilnin nga klapat e jetës shumë kohë para se të mbrisnin moshën 60 vjeçare. Vizionet e tyre në jetë, miqtë dashur, shpesh varashin nga jetë gjatësia që kishin në dispozicion për të kryer detyrat e tyre. Praktikisht, mund të referohemi veprave të fundit të Shakespeare-it, sidomos tragjedit e fundit të ti, na prejnë drejt një sensibiliteti saj nuk arriti të jeton të atë gjatë, sa të eksploronte deri në fund vizionet e ti. Po kështu edhe veprat e fundit të William Butler Yeats, Wallace Stevens, madje edhe të migjenit tonë, shfaqin simptoma të përafërta. Pikërisht për këtë, brezat e hershëm të artistëve dhe shkrimtarëve, për ta pra fjala plakje, ishte më parë një folje, pastaj një emër. Po ashtu poezin nga autori Turner, recitoi antarja grupit letrarje Hona, Aurora Berisha. Surya, I'm your elder brother. I know not what to say. What imagine you will recover your manner and your way? For wise like you, who are colored like all things, take the colors of the dark gilt of your wings. Should I describe your speech, whose thoughts and bark may be fresh again, and each more branch than the tree? When nothing that you are speaks openly or free, who makes so dark a star, begaged by one like me? My elder mistress, you resemble but one kind, the winding of the gloom, the labyrinth of mine. Frederick Turner përshëndeti dhe falenderoi të gjithë të pranishmit duke komentuar mbi veprat e veta dhe të autorit Gjekë Marinaj. Thank you so much for coming, and it's very good to be here. Ndërsa në fund të kësaj mbrëmje letrare në emër të organizatorit, fjala I takoi përsëri doktor Lukë Gjokaj, I cili foli mbi biografinë e poetit Frederick Turner dhe njëkohësisht falenderoi të gjithë ata të cilët morën pjesë në këtë mbrëmje letrare. Në këtu në auditorin të oj keni pas personalitetet të cilët shumica e tyre merën me krejnë të ari poetike. Në auditorin të oj ka pas deputet Vasil Sinishtaj, përkthyës, avokat Kolçamaj, e personalitetet tjera të cilët me vëmendje u kanë zhuar. Prandaj, për hirë të këti ndëgjimit, nështa është pak nëse si thëjmë disa fjallë për biografin e Frederick Turner. A I ka lindë në Angli në vitin 1943 dhe si fëmi është përngull në prindit e ti ka shko në Afrikë në Zimbabwe ku ka kaluar fëmijërinë. Pastaj është shtuar përsëri në Londër dhe ka filluar studimet ku I ka kryer me sukses ja është zakonisht të madhë. Mënoj se alma mater I ti është Oxford University. Is it for sure? Oxford No, Oxford University, yes. Edhe është I martuar me Marilyn, ka dy djelë, Viktorin dhe Danielin. Në fund, poeti Turner recitoi një poezi më e krahut të cilin ai e kishte botuar nga gjuha shqipe në gjuhën angleze dhe që po ashtu e interpretoi në gjuhën angleze. In the heights of Taramis speaks the aura of Melsis. I drink the mountains with my eyes, I sing the hills where homeland lies, I sing the skies the aura flies. In the mountains where it snows, no doctor needs to show his nose. Sorry, doctor. Yes. Apothecaries we don't need, no medicines at all, indeed. Where at noon the sun won't burn, where winds dance with the waving fern, where the grasses sweetly sing, strawberries ripen in the spring, where the shepherd's song is merry, drinking milk with sweet strawberry, iced with snow and berry fresh, that renews.
flesh, turns an old man to a young, makes his feet so swift.